Për të dytën herë në 24 muaj, deputeti Shkodrës Tom Doshi përfundoni pandehur në gjykatën e lartë, këtë herë për akuzën e deklarimit të rremtë të pasurisë dhe interesave të personave të zgjedhur. Për më shumë se një orë 30 minuta, ligjvënësi qëndroi përballë prokurorit Adnan Xholi, i cili pas 2 vite hetimesh i komunikoi akuzën. Hetimi ndaj deputetit të Shkodrës nisi pas një kallëzimi të bërë nga Inspektorati i Lartë i Deklarimit dhe Kontrollit të Pasurisë. Aso kohë Doshi u kallëzuar për 6 vepra penale, mes të cilave edhe pastrim parash. Tani 2 vite më vonë prokurori i çështjes ka konkluduar se i pandehuri duhet të jap llogari për paradrejtësisë vetëm për akuzën e deklarimit rrem të pasurisë. Në dalje të prokurorisë, avokati Vladimir Meqi tha se çdo qindarkë e pasurisë së deputetit është fituar në mënyrë të ligjshme. Çdo qindarkë është e pastër, është e justifikuar momentalisht dhe këtu kemi një konflikt me prokurorin, ka disa që ne i konsiderojmë harresa për gjëra krejtësisht të vogla. Vet Doshi e cilësoi tendencios vendimin e prokurorisë, e cila sipas tij ka qëllim të dëmtoj fushatën elektorale. Ai garantoi se do të jetë deputet i parlamentit të ardhshëm. Kjo bëhet për zgjedhjet, por unë kam një mesazh edhe për elektoratin, të rinë qetë, dhe as i gjas kam me ligjin, unë do vinë parlament prapë, unë pretendoj me marë 3 deputet Shkodër, jo me një deputet, se ardhja jeme në parlament është e pa diskutueshme. Por ja cila ishte përgjigja e ti, kur u pyet se cili nga politikanët do preferonte t'i bënte ofertë pas zgjedhjeve. Unë shtes kryeministin Rama. Tom Doshi garon në zgjedhjet e 25 qershorit, në siglën e Partisë Social-Demokrate të Skënder Gjinushit.